Përshëndetje dashurve, dhe mirëserdhë në mision në aventurat e Julit. Jam Juli dhe është dita numër 31 e udhëtimit ton nga Konispoli në Vermosh në Këmb. Sa herë në Këmb, sa herë në Këmb, dhe sa herë vetëm në Këmb, se vetëm në Këmb ecim. Ishim një herë në Butrin që hipëm rreth 50 metra në një lundër, po veç asaj kemi ikur vetëm në Këmb. Sa bukur kjo lulja këtu. Unë jam Juli, udhëtar i hershëm, kam rreth një 7-8 vjet që po udhëtoj nëpër Europë zakonisht, edhe që nga Turqia andej në kufi me Sirin, me autostop, me autobuza, me kam bërë me trena njëre një kopë, kushton një lek, kam bërë dhe me traget dhe me aeroplan dhe me qa duashti, dhe vendosa njëherë që thash, okej, okay, i bërat gjitha udhëtimet në Europë, qa mësova, Europa është e bukur, po Shqipëria, se gjithmonë thamin për Shqipërinë, Shqipëria është e varfër, është kështu, është ashtu, është kudi unë thamin 100 gjëra, thash, ka ardhur koha që unë të shikoj vendin tim sa i bukur është. Mora me vete, një çadër kampingu, që është kjo këtu. Një shkop, një gur, që është aty nëse, e një çantë me vete, një sleeping bag që është një batani me zinxhir që e fut, e thash, po iki, mora dhe pak për çat holla me vete, lek të kem për të marrojmë në një gjë për të ngrënë, edhe unë isa të iki, ike, dola, nga Konispoli dola në Saran, ec, nga Sarana dola në Cafshatrat Delvinës, në një zonë që quaj rëzohëm, se rëzohë shumë atje. Pastaj dola në Borsh, pastaj dola në... Ku dola? Në Kurvelesh, më më pjotnim se quajt ashtu. Pastaj ande dola në Tepelen, ika në Cafshatrat të humur që ra shi 10 ditë resht. Dola në Berat, edhe na Berati, ika drejt më të lartë, e dola në Tiran. Na Tirana pastaj ika përsëri drejt më të lartë, qik majtë as djathas nuk e di qik ashtu, dhe kemi dalur në një zonë, që është diku djathas Krujës, nuk e di fikse si quhet se ka dhe fshatra këtu. Kishte një fshat atje, një rënz, më duket se kishte, në rënz, diçka atje. Edhe e kaluam atë fshatin, ika, edhe pas që kishte këtë vendin e gjelbër këtu kaq të bukur, mbrëm, isha lodhur nga këmbët, e thash, po e vë çadrën e kampingut këtu, në mes të gjelbërimit. E vura çadrën e kampingut mbrëm, bateri nuk kisha, kisha pak bateri, po në këtë telefon që po të gjyroj me telefon, në 2019 telefonat janë bërë aq të mirë, sa që mund të gjyrosh me ta. Ky telefon e kam bler të përdorur në Bullgari 100 euro në total. Kështu që me 100 euro telefon mund të bësh çudira, ta them unë. Edhe në atë tjetrin që e përdor për të folë telefon, për çik internet, për çik Facebook, kam një faqe aventurat e Julit atje. Për këto nuk kisha bateri. Kështu që ushtriva që në orën 6:30, erdhi nata në orën 7, se është hapur dita, që kur unisëm ne deri tani fillon bëhet natë në orën 7 e pak. Edhe ula ushtriva çat bëj, ktheu te kisha ç'bëj, ashtë edhe nata, as lexoj, as bëj ato gjëra. Kam një pal pantallona atje për të qepur, kam çorapet, një pal çorape që është ngrisur çorape e majt në cep atje. Duan qepur ato, po nuk shikoja natën. Kurse ditën që ka ditë, un dua të eci, dua marr këmbët edhe të eci, kështu që çfarë po thoshja? Çdo bëj thoshja pas emisionit, ku do vete, si do vete, si do e hipi gjithë të malore nga këtu deri në Vermosh, se do ikim deri në Vermosh. Ik, sa të dalim në Vermosh, thash, po sikur ta lë, thash me vete. Se ç'pëj që janë këto udhëtime me këmbë kështu, po sikur ti ikit vete ande nga Europa. Ande kam qenë në vërtall, po vete edhe një herë thash. Edhe mendoja atë vete, do e lë, thash, do ashtu, po, më vinte çikturp nga vetja që si thoshja vete, si shiko se do lësh udhëtimin, ë? E kapa veten për jakë, era, gjok këtu tash. U ka thon njerëzve që udhëtimin e bësh, Edhe e vendosa maroj. Ky udhëtim do maroj. Do shkojmë deri në Vermosh në këmb. Në fakt e kemi bërë më shumë se gjysmën e rrugës. Erdhëm, kaluam Tiranën. Edhe do vemi në Vermosh. Po pas Vermoshit se ju mendoni se te Vermoshi do maroj udhëtimin edhe kaq pat. Jo. This is where you're mistaken, boy. Jo, pas Vermoshit ne do vazhdojmë udhëtim. E dini që udhëtimi do vazhdoj? E dini apo jo? E dini. Nga këtu, si që unisëm andaj, nuk do ndalojmë fare. Nga Vermoshi, do ikim, do dalim Maltëzi, do ikim, do dalim në Bosnjë, do dalim në Gjermani, o dalim në Suedi, ati lartë, si për fare në majtë e Europës, që s'ka më gjështë i ftoti. Pastaj, gjim në një vizë, e të futemi djathas, parë se futemi djathas, dhe vejnë qik në Estoni, Letoni, Lituani, se jam vëndet bukra, a futemi djathas, do dalim në Rusi, edhe nga Rusia,
Vizë nuk duam për Kore, do vemi Kore, duam vizë për Japoni, do hidhëm dhe në Japoni, një traget, një varkë, një diçka, o ngrë dorën në një plaku atje, që janë ata me jahtë, ata pleqtë, e të vite, u dhëtëm, do laj, do fshi, edhe do vete. E nga ndaj do talim në Amerikë, të veriut, shëba, si do, nga ndaj do vemi poshtë që është në Brazil, në Kili, në Argentinë, dhe nga ndaj, vemi që kënë Afrikë, e më lidhemi prapë në Europë. Ky udhëtim është 6 muaj në total, po ta bëm shpejt e shpejt avash avash, 6 muaj është. Prandaj, ky është mendimi tani, se u zgjova, thash, kam orek, s'ka mendim. Kërkohet njëri, kush doj të vi udhëtim gjithë botën me mua, ta bëjmë botën për 6 muaj, të vi. Kush do, ja ku është emisioni, aventurat e Julit, çdo ditë do e keni në një të orë që e shikoni tani. Faleminderit që na shikoni. Sot kemi udhëtim për të vajtur tek ai mali atje që duket se ka pemë këtu. E vura këtë çadër mes pemës u kënaqja këtu. Në fakt, mendimet s'më lini në dark, se thosha ku do vete. Po aq mirë që ky bar jeshil. Tek të flosh në shtëpi, në pallat, pim bum bam bum kalamajt luaj, ëh, flo këtu. Kënaqje. Me magji u zhduk çadra e kampingut. Çdo gjë e lash ashtu siç e gjeta. Edhe, unë isë rrugës më të lartë në këta malet, do shkojmë akoma më lartë, do shkojmë në një burim ujë, që dëgjova që ka dhe një lokal. Atje, do karikojmë bateritë, se kemi ardhur në një pozicion në jetë, që s'kemi asë bateri, e s'kemi ku t'i karikojmë. Tani, unë isa shpejt, do thoni ju pse unë isa shpejt, ora vetëm 11, vetëm 11. Unë isa shpejt se në ditët me diell, është mirë të nisesh sa më shpejt që mundesh, jo shpejt që në 6 mjesit, po sa më shpejt që mundesh, sepse fillon dielli, edhe pora dielli, lodhe nga dielli, pastaj bie dielli në kokë. E dini ju, si është. Edhe kurse kur ka shi është ndryshe, për shembull dje që ra shi nga ora 7 mjesit deri në 2 drekës, ula ndonjëherë në një vend edhe pastaj vazhdova nga ora 2. Kurse sot që ka diell, dua për të evituar vapën e ditës, do eci tani deri në orën 12:00, pastaj do rri në kohën e vapës deri në orën 3-4, pastaj do eci prap. E sot gjë në një vend për të fjetur, një vend për të ngrënë, një vend për të për të folur telefon, për të folur telefon. Edhe heq këtë ka rruga vetëm ecje. Kur është shumë diell është bezdi, nuk është bezdi, është të dhëm koka. Fillon e thua budallëgje pastaj, mua s'ka zën djeli akoma. E kuptoni jo, më zërë mua djeli të qini. Edhe po ecim në këtë rrugën e bukur që investimet kanë ca kohë pa u bërë. Ja, mund të shikoni gropat këtu, këto gropat i kanë bërë, po s'kanë bërë gjë tjetër. Edhe, po që na duhet ne smirem me këto gjëra? Ne shikojmë vetëm rrugën. Është vend shumë i bukur, i gjelbër. Ashtu si që, ua! Tani, kjo, më duket se kjo pema nuk është bredh, është dëllënjë. Dëllënjë është ajo gjë, kjo është si bredh, edhe mund të bësh pemën e vitit të ri me këto. Do thuash ti tani, jemi në maj, s'ka vitri. Po, pemën e vitit të ri mund të bësh dhe tani. Në fakt, marim mend që ditën e verës e bëm 17 mars edhe jo në atë, pse mos ta bëjmë dhe vitin e ri në behar? E bëjmë vitin e ri në 15 gusht, që jemi tërë në plajë, atjet hidhemi, urra, dersa ditën e verës e bëm një 3 ditë më pas, e bëjmë përshka kohë, ajo përshka kohë kjo, që shkjë vitin e ri në dimër? Me vitin e ri në 15 gusht, 10 gusht, hajde. Ta bëjmë borsha atje, uhu, të hidhemi, si që bëjnë australianët. Nëjse, filloj vapa më këtë, nëjse dhe ikim prapë më të lartë, anë i ashtë kjo rruga, këte ike, se nga do dalim andë i lartë. Edhe,
Shoj me bëjmë, çdo gjë është improvizim i momentit. Ja si jetoj në këto anë të Shqipërisë, ka një makinë të prishur atje në fund, vetëm një. Atje është shtëpia e njëri vlla, atje lartë në fund, nga ana tjetër është shtëpia e vllajit tjetër, këtu kjo godina është kasolle, qik më poshtë është një godinë tjetër për të kashtën, për fasule, dhe asgjë tjetër. Nga ana tjetër e rrugës, këtu poshtë, ka dhe një shtëpi tjetër, që duhet jenë kushërinë të parë, pastaj shtëpit e radhës, janë ato në fund fare të mali atje në fund të fikut. Shtëpi tjetër vërdall s'ka. Dhe normalisht, në këto zona, me që se jetojnë këshu, nuk ka përse të kesh lokal, që të vi njëri të pi një kafe, vetëm vend pinte kë njëri tjetri, apo të karikosh telefonin, apo asja, ja. Kjo shtëpia që ka dy bidonat e dera, është e filanit. Ajo tjetra lartë që ka një bidon, është e tjetri. Këto janë numra, nuk thua rruga numër 1, numër 2, thua me një bidon, me dy bidona. Ja sa mirë që janë në mes të maleve. Kuj për para duhet ka qenë restorant, po, restorant kuj me La Marina, sepse ka dhe numrin e telefonit jashtë. E numrin e telefonit s'ke pse e jetë. Atje lartë, shikojmë barin, kashtën, ja, kjo gjitha nga, këtu deri në fund, është një shtëpi për një familje të madhe. Në mes të maleve, këtu besoj bje shumë borë në dimër. Shikoni si është. Edhe këtu, nga njerë kur pritet elektriciteti, i kanë vendosur shtyllës ca drasa që ta bëjnë si shkallë. Që të hipin lartë, të ndreshin korentin, e të zbresin pra poshtë vetë. Sepse po të marrësh telefonat atë elektricitetit, duan një muaj të vinë këtu. Në anë të rrugës kemi pengesa natyrale, hodhëm nga anë tjetër. Gurë për të bërë në një shtëpi tjetër në qoftë të se, në një ka kalamajt vendos të jetoj këtu me ta, që duhet vendos i vogli se zbën, të më dhejnë tiki në Angli, dhe i li të vendosin, dhe rruga vazhdojnë poshtë, që të dalësh pas luginës, të fshatrat e tjera, ndej, në fund, të shtëpit atje, në mes të atyre pende. Wow. Ja dhe një kërpudh në diell. Ik e ik, dolëm në rrugë më kryesore, ja si është këtu. Kanë hapur shkëmit për të bërë një rrugë. Edhe, nga ana tjetër, shikoni, një fshat, në që se mund t'i thua fshat, me tre shtëpi. Kështu është çdo vend këtu, ka tre shtëpi, atje dhe asgjë tjetër, në asnjë vend tjetër, hiq, vetëm një rrugë. Ja, kanë parkuar një makinë atje se mbase nuk hipën makina lartë. Dhe asë shtëpi asë gjë. Këshu e gjitha, në mes të pishave. Vetëm, e kanë bërë rrugën, vërtet. Kjo rruga, po t'i binim nga nga tjetër, ne? Dilte në kruj, dilte andaj poshtë në kruj. Po në të qepër në kruj, kësha rënë nga Tirana në kruj fushës. E ne thamë, si burrat mirë, t'i bjem malit. Ec, ec, e kush e di se ku dalim. Oj, zio. Ja ku ishim në fund të ati malit, të lartë atje në mes, poshtë malit, atje ku ka rënë hija e res, atje ishim edhe i ramë rrugës drejt, është trëmbur, e në përcakthesa, dollëm këtej djathës, e gjetëm rrugën atje që kishte, që ndahej për në kruja për këtej, i ramë këtej nga kjo ana, ku është një fshat i vogël atje, dhe si pas rrugës makines, po makina s'ka, po ecim deri lartë. E gjitha kjo, logina që shikoni këtu, paskaj palvareza këtu gjë, se ditë kujtë janë, se fshatë nuk ka afer, po ka, ja, shikoni, ka ca shtëpi këtej, që ndahej fare rruga. Shikoni, ca shtëpi këtu, që duken më shumë se që janë, sepse gjdo njeri ka dhe shpi për kasolle dhe për gjera tjera, ka një shtëpi atje në mes, një blok shtëpish, e kështë edhe ca pas malit atje, dhe këto janë gjitha shtëpi që kështë i gjithë ke vëndi. Pastaj atje në fund të malit në fund kishte edhe shtëpit që pam dje normalisht. Ne do vazhdojmë udhëtimin ton drejt e në këtë rrugë. Kësaj radhe në asfalt. Po, oj ziu. Sipas kësaj tabelës, ky fshati djathtas quhet
Cudhi. Apo cudhi. Nuk e di, s'ka theks. Dhe, është një shtëpi. Një, dy, tre shtëpi të fshehura. Një, brënda në pem. Dhe pastaj s'ka më gjë, kjo është e gjitha. Një shtëpi një emër. Ky fshati cudhit, na paska dhe një dyqan, slash lokal, me 6 karrige këtu jashtë, edhe brënda, shesin gjëra. I zoti, as nuk është këtu fare. Mund të këtë dalur të kullos lopët. Ja, pa mje fshatit. Hapi burri botës lokali, ndaj një në qik, mora ca gjëra, dhe vazhdojmë për te parku kombëtar i qafështamës. Malorja vazhdojmë. Diku 1100 metra mbi nivelin e detit, ka vetëm pisha. Ja dhe fabrika ujt, kjo është e gjitha. Ujt qafështama një kat, as gjithë jetër. U lodha nga këmbët gorda se është vetëm alore, ikim vetëm më të lartë, ka dhe diell, e vesha këtë bluzën se kam çantën të rëndë. Është çanta shumë e rëndë, thash ç'mund të heq nga çanta që mos të më bezdis, që mos të më duhet dhe aq shumë. Çdo që më duhet normalisht, se kot se kam marr, e s'dija çfarë të hiqja. E vendosa, e ngrita një herë çantën, i pa as gjërat atje poshtë, vendosa të heq tenxherën. Po, tenxherën e gatimit thash do e heq thash, se un kur s'kam gjëra, s'ka dyqane. S'kam ndonjë për të gatuar, ç'të gatuaj? Oriz vetëm pa një çep, pa një ngrita çepën nga Berati në Tiranë. E thash nuk gatuajmë, do marrë gjëra të gatshme, do haku leqër e papune. Nuk gatuajmë se tengjeri ashtë e rëndë, orizi ishtë i rëndë, 500 gram kjo, 500 gram makaronat, 1 kg atje, gjusëm kjo, plus që duhet ujë gjithmonë në çdo vend për të gatuar. Edhe jam lodhur shumë, kështu që lash tengjeren. E diqë bëra budallëk, se tani do më shumë gjëra për të ngrënë, duhet gjësh dyqane gjithmonë e kështu, po u lodha, më besoni u lodha shumë, sidomos tani te kjo malorja, në përgjithësi jam lodhur. Kështu që e hoqa të nxeren, tani të shohëm se që mund të bëjmë me këto që kemi. Edhe bluzën e vesha se që e rëndë. Tani, çanta është pak me letë, gjithë tjetër s'kam që të heqë, vetëm të heqë batanien me zingjire dhe poqa dhe këtë ku do flë, po gjithë tjetër s'kam që heqë. Kjo është me leta që mundet të kemë edhe prap peshon. Kam në një liber, po të heqë atë librin do jetë akoma me letë, po libri s'ka në një 300 faqe është. Tjetër, që mund të heqë, hoqa ujnë, s'kam ujë tani, thash, qafështam jemi ujë do gjimë rrugës, e zbrazat gjithin, piva sa mundesha, hoqa dhe ujnë edhe, sa më letë aq më mirë, se s'kam si a bëjnë ndryshe, vetëm po të lë çantën nga këta që kalojnë me makina nga njerë, ti thëmë në njerë në baje, merë çantën time, që ma lartë atje në i maj mali, le në antë rrugës, e ta gjej pastaj se ngorda nga këmbët nuk ashtu më dot. Edhe kemi rrugë akoma, do të dalë deri sipër, se ka një lokal sipër, që ka internet. Edhe futem të dërgoj episodet atje, të karikoj dhe qik telefoni, se telefoni ka 8% bateri. Edhe më del për sot, normalisht, ja, do plasim ja dy hera akoma e shumëta, po së më del për nesër. E kështu që sot duhet të ulem në një vend që ka bateri, që ta karikoj për sot dhe për nesër, dërgoj dhe episodet, kemi punë e halë dhe në lemë ose pjo dhe bëm këtë muhabet. Wow! Rrrr! Jeqë! Ua, komunikemi këtu këshu bëhet. Atje në fund fare nga anë atjetër e malit, është fushkruja, dhe më tej, është deti. E pas detit është Italia. Kjo është pamja jonë, si gjithmonë, me pisha. Erdhëm te kroj i nënës mbretëresh. Uj, fillimi i jetës. Tani, shikoni si është muhabeti. Ula këtu në një vënd, një 3-4 orë, dhe karikoja telefonat. E kam vënd telefonin karikim këtu, ja karikimi, ka dhe dritë, tak ndizet drita, tak fike drita, po më stjapim në një sinjal kod, edhe po vjen nata për pak minuta, do bëhet nat, edhe mendoja ku do flë, sepse është ftohtë, ja me bluzë të gjatë tani,
Edhe ndje ftohtë jemi 1000 metra mbi nivel të detit. Edhe as po bëm ftohtë thash, edhe derisa po bëm ftohtë duhet gjej një vend për të fjetur. Edhe këtu janë ja dy dhoma që ata të lokalit atje më than, I pyeta ore mos u bezdis këtu I thash që vura se normalisht do të pyesë, mos u bezdis që vura karikusin këtu thash edhe telefonin karikusin tjetër atje. Më than nuk ka asnjë problem. Rri sa duash se nuk është tona. Ej zoti I jep me qira këto dhomat për në ver, që ver I thon beharit. Po këtu këta me shkollë I thon ver. Edhe thash okay, thash po shikoj që këtë këtu këtë dhomë këtu e kanë mbyllur. E kanë me çelës, kurse këtë tjetër nuk e kanë mbyllur, kanë futur një gosht, një bullon, një si thon. Pra nëse ti e hap këtu, ta ke shtyn këtu, hap dera dhe ti shikon dy krevate atje brenda. Po po, janë dy krevate. Por tani puna është, unë doja me gjithë qef të flija këtu. Po së shpia ime e pare punës, e dyta e japën me qera, edhe nuk I njohë njerëzit. Mund të futem, mos të bëja zgjepis, të rrim bi krevat, e të marrë atë sleeping bagu, ndim qadrën, qantën me zingjirë, atë batanije me zingjirë, edhe flë atje, ose mund të kitë hap qadrën, edhe të ftohem gjithë natën të ashtuem. Krevati bosh është, pundës bën, nga njëra anë, Gana, edhe unë se bëj pis e flënë gjyrat e mija, edhe kam grot, kjo është e mira. Por, mund të vinë ose natën, ose tani, ne po rritë derin dark të pak të në betë natë po futa, e të më gjyjnë brënda, e kuj djetë, thonë, kuj hajdutë është, ksh, ksh, bam! Duhet ta mendoj se që duhet bërë. Ti kite që këmë tuti e të vë qadrën, apo të flëk të brënda, që së shtokajme.